Thuaj faleminderit me gjithë zemër. Si pas autorit Robert Emmons, njerëzit që mbajnë liber shënimesh mirë njohjeje gjdo javë, janë më të shëndetshëm, më optimist dhe kanë më shumë gjasa të bëjnë përparim drejt arritjes së qëllimeve personale. Thelbi mësimeve të islamit është ideja se për të qenë të lumtur ose të kënaqur, duhet të jemi mirënjohës Zotit, jo vetëm për atë që ne e perceptojmë si bekim, por për të gjitha rrethanat. Në çfarëdo gjendje që ndodhemi, duhet të jemi mirënjohës dhe të sigurt se ajo është më e mirë për ne, për sa kohë që ndjekim mësimet e Allahut. Allahu i Lartësuar thotë: "Prandaj, më kujtoni mua, që unë t'ju kujtoj juve, dhe falenderojni mua, e mos i mohoni dhuntit e mia." Kujtoje kur Zoti juaj i kumtoi. Nëse tregoheni mirënjohës, unë do t'ju ashtoj edhe më shumë begatitë mia, por nëse ju mohoni mirësitë mia, dënimi im është i rëndë.